Hela i dashuri se ishte mbi pesh. Vajza merr vendimin e pakthyeshëm. Një grua e cila ishte ndarë nga i dashuri i saj për shkak se ishte mbi pesh, ka marrë një vendim për të ndryshuar trupin e saj, që e ka bërë rjetin të luaj mensh. Christine, 28 vjeç, nga Douglas i humbi 70 kg për 16 muaj. Pasi arriti peshën e përsosur të trupit, ajo u mbush me vetbesim dhe i çoi këto foto të dashurit të saj, i cili e lap se ishte e shëndosh. Për të hequr peshën, ajo ju nënshtrua dhe një operacioni në fillim të vitit 2016. Punësoi një trajner personal fitnessi ku ndryshoi plotësisht mënyrën e jetesës. Në nëntor të vitit 2017, vajza fitoi një pamje krejtësisht të re. Deri në dhjetor të vitit 2017, ajo arriti qëllimin e saj për të humbur peshën dhe për të fituar një trup të ri. Pasi e nda në Instagram historinë e saj të humbjes së peshës, ajo fitoi me njëherë 26.000 ndjekës dhe thotë që nuk ka qenë kur më e lumtur. Ja si duket ajo në 2018-ën, me një trup me të vërtet për të pasur zili.